Qeveria ka nisur procesin e konfiskimit të shtesave palie në bazë të një vendimi të diskutueshëm qeveritar që shmang nga përgjegjësia penale, dërtuesit abuziv. Megjithatë, edhe ky proces duket se është selektiv dhe favorizues për subjekte të caktuara të cilat gjenden pranë qeverisë. Një rast konkret është kompania Salilari. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi u shfaq pak javë më parë në media ku deklaroi se ishin zbuluar 1200 metra katror palie në një godinë që po ndërton Pëllum Salilari në zonën e Farkës në Tiranë. Por ky ndërtim palie nuk gjendet në listën zyrtare të pallateve që konfiskojnë nga qeveria. Këshilli i rregullimit të territorit, i cili drejtohet nga kryeministri Edi Rama, ka miratuar në 19 tetor 2022-shit konfiskimin e 8 godinave që kanë kate apo sipërfaqe shtesë palie, kryesisht pranë qendrës së Tiranës. Në këtë listë mungon godina e Salilarit, megjithse ajo është evidentuar në shkelje ligjore së bashku me disa objekte të tjera. Në vendimin e dy ditëve më parë, KRT ka miratuar transferimin në favor të qeverisë së katëve palie të kullës syri Tiranës nëpërmjet kontratës simbolike 1 euro. Po ashtu në këtë mbledhje është miratuar konfiskimi 8 objekteve të tjera për cilat është konstatuar sipërfaqe ndërtimore palie. Vendimi i Këshillit të Ministrave për konfiskimin e ndërtimeve palie ka hapur debat të gjerë publik. Ekspertë ekonomisë dhe opozita besojnë se ky vendim është një mekanizëm i qeverisë për të shmangur nga përgjegjësia penale ndërtuesit pranë Edi Ramës, të cilët kanë kryer në mënyrë abuzive kate apo pallate palie. Vendimi qeveritar parashikon që ndërtuesit abuziv të parablejnë sipërfaqen palie ose t'i dhurojnë ato qeverisë. Në këtë mënyrë ata do të shpëtojnë nga ndjekja penale. Rrjedhimisht qeveria nëpërmjet një akti nënligjor sfidon kodin penal, duke përmbysur në këtë mënyrë hierarkinë e ligjeve në një shtet demokratik.